Nuk ndalet Ilnisa bën ndryshimin e madh në pamje siç nuk e keni parë asnjëherë. Ilnisa Golli është shtet aktive në rrjetet sociale. Ajo para pak ditësh ka ndryshuar stilimin e flokëve, ndryshim ky që bëri bujë, duke u komentuar nga të gjithë. Ilnisa nuk ndalet. Ajo ka postuar një Insta story me një tjetër ngjyrë dhe stil të flokëve, nga një bionde në brune dhe së fundmi në portokalli.